Festivalin bërë kombëtari teatrit për fëmijë, një mbi një dritaret ka çelur si parin mbrëmjen e së shtunës në edicionin e 4 të tij në Berat. Ky festival ka bërë bashkë këtë vit artistë të vegjël nga 10 qytete, të cilët do të performojnë çdo nat me shfaqjet e tyre. Nata e parë u çel me shfaqjet Pjata prej druri, e luajtur nga trupa teatrale e qytetit të Dimalit dhe librari magjike, e luajtur nga trupa teatrale e Gjirokastrës. Artistë të moshës 5 deri në 15 vjeç nga i gjithë vendi do të ngjiten në skenën e qytetit muzeal për 5 ditë me radhë, duke u kthyer tashmë prej 4 vitesh në një traditë për qytetin muze të Beratit. Sipas drejtorishës së turizmit dhe kulturës në Berat, Silvi Merdani, ky është eventi më i rëndësishëm për fëmijët nga gjithë Shqipëria. Emrat e juristë tonë si vjet do të jenë të jashtëzakonshëm. Ne kemi në juri zotin Ndriçim Xhepa, kemi Luiza Giovanni, zonjën Raimonda Bulku dhe zonjën Anila Bisha, që do të jenë me ne për 5 ne duke na shoqëruar dhe duke dhënë opinionet e tyre për secilën shfaqje të teatrit. Pjesët në përgjithësi janë të gjitha komedi, shumë pak prej tyre janë dramë dhe në shfaqje të ndryshme të cilat ata i kanë zhvilluar në përshkollat e tyre. Festivali mbar kombëtari teatrit për fëmijë, një mbi një dritaret do të vazhdojë për 5 net me radhë dhe do ta mbyll si parin e tij me finalen e madhe më 5 qershor, ku do të shpallen 3 qytetet fituese të këtij festivali.